Tanini 61.3 të ligjit 84/2016 vlerëson se subjekti i vlerësimit nuk ka arritur nivel të besueshëm në vlerësimin e pasurisë. Për këtë arsye, trupi gjykuesi kolegjit posaçëm të apelimit, bazuar në nenin D, pikat 1, 3 dhe 5 të aneksit kushtetutës, nenin 61.3 të ligjit 84/2016 dhe nenin 66.1 gjerma B, po të ligjit 84/2016, mbështetur në faktet e provuara në gjykim dhe ligjin e zbatushëm për çështjen, vendos 1. Ndryshimin e vendimit nr. 24 datë 13/6/2018 Komisionit Pavarur të Kualifikimit. 2. Shkarkimin nga detyrat e subjektit të vlerësimit, Zotit Bashkim Dedja, gjyqtar i Gjykatës Kushtetuese.